duket që ky komitet ka marrë një goditje shumë të rëndë me ikjen e zotit Kalo dhe ikjen absolutisht të zonjës Nejata Çome, e cila e pranoi detyrën e partisë apo jo. Duke qenë një punëtore e partisë, kemi dhe Rakacollin, e cila po merr pjesë vazhdimisht në përmbledhjet e PS-s me 50 veta, duke mos mbajtur as mask dhe duke vazhduar me atë shprehjen bëni si them unë dhe mos bëni si bëj unë. Pra duket se dhe ajo mund të kandidojë dhe zoti Brataj, me sa kuptova sot, ishte ofruar për kandidat për deputet. Zoti Kalo ka ikur për çështje të tjera, janë akoma të pasqaruara, duhet thënë, dhe me sa duket po shkojmë drejt një situatën kolaps për atë që quhet komiteti i mjekëve. Kjo duket në pamje të parë për menaxhimin e pandemisë, por unë gjithmonë kam menduar që vendimet në këtë komitet i ka marrë kryemjeku i cili quhet Edi Rama. Kështu që nuk duhet të shqetësohemi shumë për këtë çështje, absolutisht është një këmban alarmi dhe unë do doja të bëja apel nga kjo studio që të rimblidhet edhe një herë komiteti i ekspertëve për menaxhimin e pandemisë, por kësaj radhe me një karakter kombëtarist dhe jo me një karakter partiak. Rilindis, absolutisht duhet jetë gjithë përfshirës nga opozita, nga presidenti, nga qeveria, nga shkencëtar në përbot, sepse ne i kemi, hajde t'i ftojmë ata, djem dhe vajzat më të mirë t'i vëndit, t'i ftojmë për të dhënë një kontribut për vëndin tonë. Pra ndaj, është urgjente pikërishtë rikompozimi dhe njeri i komitetit të ekspertëve.